Komandant i lartë i ushtrisë amerikane në Evropë hartoi një listë të sistemeve të armëve amerikane që mund të ndihmojnë Ukrainën në luftën e saj kundër Rusisë. Në raportin e klasifikuar për strategjinë e administratës Biden për Ukrainën, i cili i u dorëzua Kongresit në fillim të muajit të kaluar, generali Chris Cavoli detajoi një listë armatimeve amerikane që mund të ndihmonin ushtrinë ukrainase të luftojë në mënyrë më efektive. Lista përfshinte raketën Air-to-Tok JASSM Standoff, raketa cruise dhe një sistem komunikimi të njohur si Link 16, i cili është një rjet i shkëmbimit të dhënave të përdorur nga SBA dhe NATO. Ai supozohet të mundësojë komunikim më të sigurt ndërmjet sistemeve luftarake. Ai është veçanërisht i dobishëm për komandën dhe kontrollin e mbrojtjes ajrore dhe raketore. Ukraina ka kërkuar të dy sistemet në mënyrë të përsëritur deri më tani. Por zyrtarë amerikan kanë shprehur shqetësim për teknologjinë ushtarake amerikane që mund të bie në duart e Rusisë. Kjo duket se është një nga arsyet kryesore të hezitimit amerikan për të dërguar në Ukrainë sistemin Link 16. Ndërkohë specialistët mendojnë se raketat JASSM, që lëshohen nga avion luftarak, mund të mos jenë të dobishme për ukrainasit, nëse ata nuk arrin një nivel të epërsisë ajrore. Gati 3 vjet pas luftës, ukrainasit ende i lutën SBA-s që të sigurojë armatim më të avancuar dhe të heqë kufizimet se si mund të përdoren sistemet e raketave me rreze të gjatë të ofruara nga SBA. Dhe me zgjedhjet presidenciale në SBA, më pak se një muaj larg, e ardhmja e mbështetjes së Shteteve të Bashkuara për Ukrainën është e pasigurt, edhe pse SBA thot se po punon për të siguruar që Ukraina të ketë atë që i nevojitet për t'i zgjatur ato të paktën deri në fund të vitit 2025.